flasin tan la fjalë, por si sot gjithmonë me shku. O sa kujtime si francesa naive, që na lidhën mos me ulla, sy di mas dhe qiva. Diasporës shqiptare në Greqi. Sot kemi kënaqësinë dhe nderin të kemi pranë nesh Ministrën për Evropën dhe Punët e Jashtme të Republikës së Shqipërisë, shkëlqësinë e saj, zonjën Elisa Skëropali. Tani ju ftoj të gjithëve të ndërrojmë himnin tonë kombëtar. Ambasador në Republikës së Shqipërisë në Republikën e Greqisë, zonjën Luela Hajdaraga. Të nderuar bashkëdhetar, zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma dhe faleminderit për pranimin tuaj këtu sonte. Sot kam privilegjin e veçantë të mirëpres në Atinë Ministren për Evropën dhe Punët e Jashtme të Republikës së Shqipërisë, zonjën Elisa Skëropali, në vizitën e saj të parë zyrtare. Bashkëpunimi i ngushtë me ambasadën ka qenë gjithmonë shtylla që ka mbështetur komunitetin në çdo hap, duke ruajtur identitetin, forcuar unitetin dhe nxitur kontributin tuaj me krenari. Vizita e ministres ofron një mundësi të veçantë për të reflektuar mbi sukseset tuaja, për të dëgjuar dhe për të thelluar bashkëpunimin. Ky është një moment historik për komunitetin shqiptar në Greqi, një rast për të forcuar lidhjen tonë me atë dhe për të treguar se bashkëpunimi, përkushtimin dhe pasioni juaj për Shqipërinë janë të jashtëzakonshëm. Le ta përqafojmë këtë rast me emocion dhe krenari dhe të mirëpresim së bashku Ministren për Evropën dhe Punët e Jashtme të Republikës së Shqipërisë, zonjën Elisa Skëropali. Nderit ambasadore, dashur Luela, të dashur bashkëdhetar, është gjithmonë emocion shumë i fortë të jesh në pranim tuaj, sidomos këtu në Greqi, ku ju jeni kaq të shumt, kaq pasionant dhe kaq të lidhur me rrënjët tuaja. Është vërtet shumë emocionuese. Vendosa ta nis fjalën time me një shembull suksesi. Vështirësia e vetme ishte se nuk kisha përpara një shembull, por një det të tërë historisë suksesi që ju, shqiptarët e Greqisë,
i keni shkruar ndonjëherë përtej çdo gjase. Megjithatë, zgjodha të ndalem te një histori në dukje modeste, jo sepse është më e rëndësishmja, por sepse tregon çfarë ndodh kur rënjët i ke në Shqipëri dhe krahat i hap në Greqi. Të gjithë e njihni Entela, e leni në Greqi, e lindur në Fier, e rritur në Athinë, e dyta në Eurovision me flamurin e Qipros. Fuego, zjarri që e leni ndezi në atë skenë, ishte një zjarë që doj gjim para gjykimet dhe tregoj edhe një herë se lista e gjyrave që na bashkojnë si shqiptarë, si grek, si europian, është pafundësisht më e gjatë se lista e gjyrave që mund të na ndajë. Janë shumë si ajo, por unë besoj se forca e vërtet e kësaj ure të pasgjithshme mes dy popujve tanë nuk janë vetëm emrat e njohur në skenë e në ekrane. Është epopeja e heshtur, e mira emrave që nuk i njeh kamera, por që me punën e tyre të përditshme, ndonjëherë titanike, janë bërë ambasadorët më të mirë të Shqipërisë në Greqi dhe përtej. Pas çdo nxënësi me origjinë shqiptare që ngret flamurin grek si më i miri i klasës, pas çdo emigranti që hap një biznes, blen një shtëpi, investon në dije apo përmirëson jetën e tij ditë pas dite, pas çdo punëtori, pas çdo njeriu të ndershëm, shihet një histori e jashtëzakonshme, pune dhe sakrifice që duhet na bëjë të gjithëve krenarë. Sidomos pasi ne e dim të gjithë mirë, në përvojën tonë kolektive si shoqëri, se sa i vështirë ka qenë fillimi i kësaj rruge. Shpesh nga mali, shpesh mes borës, rëndom pas tre, gjithmonë në mëshirë të fatit. Të ishe emigrant në vitet 90, do të thoshte shpesh të ishe edhe jetim, i zhveshur nga çdo mbrojtje që duhet t'jap shteti anë. Ku ka shqiptar, ka zemër të mirë, ka ngrohtësi, ka mikpritje. Prandaj, mirë se u gjej në shtëpinë tuaj të dytë, jam e privilegjuar që ndodhe mes jush. Prandaj jam këtu për të dëgjuar, për të falenderuar e për t'ju thënë hapur se Shqipëria e sotme është me ju dhe Shqipëria do të jetë gjithmonë me ju. Ju nuk jeni thjesht një komunitet emigrantësh, ju jeni një kapitull i gjallë i historisë moderne të Shqipërisë. Ju keni qenë dhe jeni një nga urat më të forta të miqësisë, bashkëpunimit dhe mirëkuptimit mes Shqipërisë dhe Greqisë. Pa ju marrëdhënia midis dy vendeve tona nuk do të kishte këtë thellësi, këtë dimension njerëzor që ka sot. Unë e di mirë se shpesh zhurma e politikës së ditës, ekranet, rrjetet sociale, ekstremistët krijojnë përshtypjen sikur midis vendeve tona ka tensione apo keq kuptime, kush e di se ç'po ndodh. Edhe sot në takimin me presidentin e Republikës këtu dhe me ministrin e jashtëm. Por në fund të ditës, cilët janë ata shqip që nuk mendojnë ndryshe her pas here nga njëri tjetri. Fuqia jonë është që qeveria jonë, kryeministri ynë, Rama dhe gjithë përfaqësuesit e shtetit shqiptar dhe anasjellës mund të vinë këtu në hijen e Akropolit dhe të bisedojnë me këdo, me respekt të ndërsjellë dhe si të barabartë, pa droje dhe pa probleme. E bëjmë këtë me vullnetin e qartë për gjetur zgjidhje dhe për të sheshuar çdo divergjencë me dialog dhe frymën e një partneriteti pozitiv, duke kujtuar gjithmonë atë listë të gjatë që theksova më herët ngjashmërisht. Marrëdhëniet me Shqipërisë dhe Greqisë sot janë më konstruktive dhe më të orientuara drejt së ardhmes se kur më parë. Por ka ardhur koha që të shkruajmë një kapitull të ri. Marrëdhënie më të mira do të thotë më shumë bashkëpunim ekonomik dhe tregti, më shumë shkëmbime turistike dhe kulturore, më shumë projekte të përbashkëta energjetike e infrastrukturore, më shumë të drejta për shqiptarët që punojnë e jetojnë këtu, më shumë hapësirë për investimet tuaja, si këtu ashtu edhe Shqipëri. Kemi përpara projekte konkrete
por mbi të gjitha dua të ndalem te një çështje që prek drejt për drejt jetën, dignitetin dhe kontributin tuaj shumëvjeçar. Marrëveshja për mjekësimin dhe njohjen e pensioneve. Ju keni punuar dhe punoni për vite me radhë në Greqi, keni kontribuar me mund, me sakrificë, me ndershmëri në ekonominë e këtij vendi dhe është plotësisht e drejtë që këto kontribute të njihen dhe të respektohen. Pikërisht për këtë arsye, mbrojtja e drejtave tuaja shoqërore është një prioritet i qartë për ne, një prioritet i qartë për Shqipërinë. Prandaj kemi vendosur këtë çështje në krye të agjendës së diskutimeve dypatëshe. Bisedimet teknike për ta mundësuar këtë drejtë vijojnë tek ambitjen që pas marrëveshjes së nënshkruar me Italinë, shpejt do të mund të finalizojmë edhe këtë marrëveshje të shumë pritur me Greqinë. Sigurisht është një e drejtë e fituar, por është edhe një detyrim që ndjej të përbashkët me shtetin. Është mbyllja e negociatave brenda vitit 2027 dhe antarësimi i Shqipërisë brenda vitit 2029-2030. Për Shqipërinë, integrimi do të thotë bërja bashkë e të gjithë shqiptarëve në një ombrellë të vetme europiane. Pasi ne jemi populli i vetëm, ku gati gjysma e qytetarëve kanë pasaporta europiane dhe jetojnë në Europë dhe gjysma në Shqipëri. Në terma praktik, Shqipëria në Europë, koridori evropian ekonomik, tregtar, me radhë që kalon në korridorin e Europës juglindore, është strategjik edhe për vetë Europën. Një mundësi më shumë e prekshme për të ndërtuar një jetë të mirëqënë në njërën apo tjetrën anë të kufirit, me lëvizje të natyrshme, me lëvizje të lirë dhe punësim të lirë, kudo në hapësirën europiane, që do të jetë gjithmonë më shumë ai kufi i një natyre administrative, jo një post-blok dhe as barierë për askënd. Të dashur motra dhe vëllezër, ju jeni dëshmia më e mirë se digniteti dhe respekti nuk durohet, ai fitohet. E keni fituar me djers, me sakrifica të përditshme dhe me kontributin që i keni dhënë këtij vendi, por edhe familjeve edhe njerëzve tuaj në Shqipëri dhe në kohë shumë vështira për Shqipërinë. Ju jeni gjithashtu shembull i mirë se miqësia me dy popujve ndërtohet nga njerëzit e zakonshëm, shumë më shumë se sa nga takimet bilaterale. E botës dhe aty ku ato u takuan, vendosi gurin e shenjtë të Onfalosit, zemrën e botës së detit. Sot unë besoj se ju shqiptarët e Greqisë jeni pikërisht ai Onfalos i gjallë ku takohen Shqipëria dhe Greqia, Ballkani dhe Europa. Dhe nëse mitet e vjetra thoshin se perëndit zgjodhen qendrën e botës, unë dua të besoj se ardhmja dhe marrëdhëniet tona zgjedhin njerëz si ju, që ndërtoni ura dhe jo mure, që mbani një adhe në zemër, keni respekt për rënjët tuaja, që emocionoheni me sukseset e Shqipërisë, por dhe që shkruani çdo ditë me punën dhe dignitetin tuaj kapitullin më të mirë të miqësisë mes Shqipërisë dhe Greqisë. Ju falenderoj.